Në Prishtinë është duke u mbajtur edicioni 10 i Festivalit Ndërkombëtar të Filmit Prifest. Mes datave 17 e 22 korrik, të pranishmit mund të ndjekin filmat në hapësirat e Teatrit Kombëtar. Në kinemane improvizuar në sheshin Zahir Pajaziti si dhe në hapësiren më të re Kino Armata. Në natën e dytë Prifest publiku ka mundësi të shoh filmin Zer, i cili vjen premier për publikun tonë. Zer është filmi regjisorit Kazim Öz. Historia filmit nisë në New York, ku Jean, apo rolin e cilit e lua Nik Gjelilaj, biri disa emigrantëve turqë, studion muzikë. Në qytet më bërin gjyqë ati për një operacion kundër kancerit, nga cila i dëgjon një këngë tradicionale, dhe këtu fillon ngjarja. Regjisori filmit Kazim Öz në një intervistë për RTV21 u shpreh mjaft i emocionuar pasi që filmi shfaqet për herë të parë për publikun kosovar. Evet, bende film Kosovata ilkes. Pasi që është hera e parë që filmi shfaqet në Kosovë, kam shumë emocione. Historia e Kosovës lidhet me këtë film, gjë që do të jetë shumë e kapshme për publikun. Regjisori Öz foli edhe për shpërblimet e shumta që ka rëmbyer në festivale të ndryshme. Në Francë, filmi ka marrë çmimin e publikut, në Gjermani ka marrë çmimin e publikut, por edhe të jurisë. Në Turqi, filmi Zer është nderuar me shumë çmime. Sa i përket bashkëpunimit me aktorin shqiptar Nik Gjelilaj, Öz tha, në momentin kur aktori Gjelilaj u shfaq në audicion, e kam ditur që është i duhuri për rolin e personazhit Jean. Roli Jeanit ka qenë roli vështirë dhe më janë dashur disa muaj të gjej aktorin që do të luaj rolin e ti. Nik Gjelilaj është shfaqur në audicion dhe që në provën e pare kam ditur se është aktori duhur për këtë rol. Gjelilaj ka fytyrë karakteristike dhe vetëm fytyra e ti flet, pa pas nevojë tekst. Mendoj që nëse Niki vazhdon me këtë punë, shumë shpejt do të bëhet i famshëm në mbar botën. Filmi, me gjithë se është mbështetur financiarisht edhe nga Ministria Turke Kulturës dhe Turizmit, gjatë shfaqjes në kinema turke ka rënë prej e cenzurës nga vetë kjo ministri. Bu filmde de Nik'in rolü böyle bir roldü. Film boyunca çok az. Jam i mësuar që në Turqi të më censurohen të gjithë filmat. Janë 7 deri në 8 pjesë nga filmi Zer që nuk shfaqen në Turqi, gjë që ka dëmtuar rrjedhën e tregimit në film. Por sigurisht që në Prifest filmi do të shfaqet pa censurë. Edicioni 10 i Prifest do të zgjas deri me datë 22 korrik, ku në kryeqytet do të sjell filma, panele, debate, diskutime dhe takime me artistë nga mbar bota.